tira. E mirë si urgjita, ko mërdh me ju kalzo që si një vetë mi që u talinta. Unë e hishta, diri dje unë e hishta, mdo këtë posko urtë të shkua që mi shpri unë e turishta. E këta hitera, po i mit kur ishtë ja thu, a është pitimi qa që dje jo nuk pa shprisa. Në këtë kjo e e vësull me zive në zima, vishbe me dresa të runu a për të gjira. Vezi ja pos dezi, s'ka rëndësi pra pjesi njëti, me rëndësi që kom aftësi me ta që sistemi në ripi. Drima furta si kur i kri thuti që jo një minimi, mu me do mos m'kra aso për të jëm president. Bateni pre që toshtin m'ka një noti, bëllin noti dorën zamër shumë i furt këtë gjori. Halja u pa mri mine po ma urin sortin, jen habiti pa aftësi qata nuk po flosin. Jo, nuk po flosin. Ako ka hit bit, a vet, hun jom, hun i kem rijen betin. Po ma mirë të rëm dinamit, unë e boj lip skills. Es jom i njit me kejta tesh, jom specialist. Jo precept për shdo gatim. Brma brma mikrofonin, bosit bosil që jasonin. Kur po hin kabin me knupin, i vitën si kur tesoni. Dipi që dje nuk un foli, sot mas mu pe u kontrolin. Numrin tem për lip të shoshit, vesh me masin telefonin. Plosët, plosët, biti si me shotgun. Ljepim shumë i fort, të rëm dandam. Ryë se hun e muj me votan dam. Call 911. Mosëm tërbetin pa tërëm psychosik. Repeat i palimin disa harqin.